Hey guys, është radha e surprizave tona. Let's open toy surprises with Fun Kids Collection and have some fun. Stay with us and enjoy it. Today we're gonna open këto 3 surpriza. 1, 2, 3. Këtu kemi Kitten Catfe, baby Buppies dhe cry babies. Le të fillojmë me Kitten Catfe. Le të shohim se çfarë fshihet këtu brenda. Putrat e macës dhe alat e peshkut. Surprise. Surprise. Oh, lots of surprises. Shumë surpriza. Tea bag. Çantë për çaj. Le t'i hapim një nga një. Këtu kemi një çantë të vogël dhe një fund, duket sikur është një fund i vogël me lesh. Collector's Guide. Bluze dhe këpuc. Boots. Super duper cute. Whoa, she is amazing. Such a cute cat. Wow. Let's put her outfit on. Dhe këtu kemi macen me robat e saj të bukura. Shumë e bukur. Ndërsa këtë çantën e çajit e fusim këtu në ujë të ftohtë. Dhe le të presim e të zbulojmë se çfarë do dalë nga këtu. Wow! Shumë e bukur, është një mace e vogël. Është shumë e bukur. Adorable, super cute. Dhe tani është radha e surprizës tjetër. Let's open next surprise, which will be Baby Cry. Le të hapim surprizën. Kjo loader Cry Babies ka 8 accessories dhe 12 kukulla to collect. Wow! Sa bukur! Ne ta hapim këtë qesën surprise. Dhe këtu kemi kariken e bebit. Collector's Guide. Përpara se të zbulojmë bebit, dhe të zbulojmë surprizat e tjera. This is a blanket
The baby-on është Turgui. His name is Turgui. Lots of stickers. Le të hapim surprizat. Teddy bear, Arushi. Kjo është baby bottle. E shishja e babyt. Këtu kemi një fjongo për babyn. Karroca babyt. Biberoni. It's nothing. Just a sad face. Let us show him tiny baby. Se kush është baby-on. We've got such a cute baby. Amazing. Super cute. Shumë i bukur. Këtu kemi edhe biberoni për të pirë baby qumësht. Shumë i bukur. Le të zbulojmë surprizën e fundit, e cila është nga Baby Buppies. Shishe bebet. Certifikata e lindjes. Instruction. Baby's accessories. Shisha e bebit. Këtu ka një ija. Pra emri I tij fillon me gërmën J. Oh, këtu kemi një super cute baby. Kemi një buton. He's calling Papa for help. Super cute. Let us show him cilësitë e bebit. Le ta shohim nëse është gocë ose çun. Me këtë Pampers është një gocë. It's a baby girl. Në shishe kemi emrin e saj, gërmën e parë të emrit që fillon me gërmën J. Ditëlindja e saj është në tetor. Ndërsa ushqimi I saj I preferuar
është ky këtu që është avogado. Very nice. Oop. Let's feed one more time. And see baby verb. Uh-oh, there you go. Very nice. Well, Pugalush të dashur, kjo ishte gjithçka që kishim përgatitur për ju sot. Faleminderit që qëndruat me ne dhe mos harroni të regjistroni këtu në funkidscollection.com for more fun and surprise videos. Bye, we'll see you next video. Miropafshim miqtë e mi, shihemi në videon tjetër. Bye!